Kompania italiane INCSPA do tjetë zbatuesja e projektit hekurudhor Tiranë Durrës Rinas, që është pjesë e korridorit mezetar. I miratuar në vitin 2016 me qëllimin kryesor, rehabilitimin e linjës hekurudhore 34.2 km midis Tiranës dhe Durrësit. Ai përfshin gjithashtu ndërtimin e rreth 5 km të linjës së re hekurudhore midis Tiranës dhe aeroportit të Rinasit. Kostoja totale e projektit është 92.1 milion euro, nga të cilat 35.5 i mbulon kuadri investimeve të Ballkanit Perëndimor dhe 36.9 milion është i mbuluar nga kredia e Bersh, ndërsa pjesa e mbetur do të financohet nga qeveria shqiptare. Italianët e INCSPA dhanë ofertën më të ulët prej 69.7 milion euro. Fillimisht, projekti parashikohet të mbaronte në terminalin e transportit publik në Tiranë, aty ku gjendet terminali autobusëve aktualisht. Por për shkak të humbjes së udhëtarëve me largimin e stacionit të trenit, është vendosur që të zgjaten edhe disa kilometra hekurudh në mënyrë që vetëm terminali i udhëtarëve të jetë afër i stacionit të vjetër të trenit, rreth 200 metra larg parkimit të sotëm.